Xhaxhi, terminali i fugonave është andej. Edhe 15 katëshi është andej. Ç'më duhet mua 15 katëshi, mo xhaxhi? Pse s'po luajmë kush di më shumë vende në Tiranë, jo? Ça halli ke, xhaxhi? Po ja, djali nuk merr kurrë telefon po s'e mora vetë. Me gruan jemi ftohur, më pikon e gjatë urinimit. O xhaxhi, unë me se të të ndihmoj. Ti jo, ti me gruan po më ndihmove mua. Po unë kondicionera shes, mo xhaxhi. Po mua më thanë po do ta ngrohësh gruan të vi këtu olla. Po do ta ngrohësh me kondicioner, të ndihmoj. Me kondicionere me ça ta ngroh, unë kam bërë vif ça. Ha më trego ndonjë mua. Kondicionera sa të duash. Hidhu një sy kondicionerave, kush të bën punë? Ore, të mirë janë këta, po shiko çik se atje lart në fshat ne kemi probleme me tensionin. Imagjino, kur ndez dritën e banjos fiket televizori. Që të shikojmë lajmet ne vemi një herë gjithë në banjo, pastaj shikojmë lajmet. Nuk ka nevojë xhaxhi. Kemi zgjidhjen ne për problemin tënd, kemi këtë Midea Solstick, ky punon edhe me voltazh të ulët, deri në 10 volt po njëherë. Është perfekt për zonat që kanë probleme me tensionin. Shkëlqyeshëm do e marr, këtë dua. Do ta marrësh, e ndave mendjen? Po ore. Sa i shpejt. Ta bëj faturën atëherë? Ta bësh, o. Ke për të ngelur shumë i kënaqur. He. Ore, bëni kështu klerinxhe ju? Se dhe ti xhaxhi influencer, ë, me reklama. Po jo ore, ça influenceri unë. Unë kam malle ça influenceri. Ta pe këtu. Xhaxhi, po kusurin e do kështu me pilaf apo e do të thjeshtë? Po jo ore, ça kusuri, jemi në rregull. Me, me pagesë, nuk ka clearing. Si s'ka clearing? Duhet ta paguash, xhaxhi. Po i ke të freskëta alla tani. Nuk duken aq të freskëta pra, se ça vjen një erë. Jo ore, erë mbaj vetëm, si? Oh! Kam nja 3 javë pa u larë se na është prish ai bojleri te shtëpia. Po xhaxhi, po s'paska faj që është ftohur gruaja, ore. Do ftohet gjithë fshati me ty kështu. Që ta zgjidhim, bashkë me kondicionerin, do marrësh edhe këtë bojlerin Midea. I ke inteligjent të dy, mund t'i kontrollosh me celular. Ça thua? Ça celulari ke që ta mësoj unë? Ja, kam këtë. Ku e ke mjetin, ça mjeti ke që t'i ngarkojmë? Ja, e kam parkuar aty jashtë. Ryshko! 15 vjet kam me të, si i shtëpisë është bërë. Transportin e ke nga Midea, xhaxhi. A, të lumë. Jo, jo se i ke duart me salmonelë, nuk ashtu. Me ke, me salmonelën e kam motrën, e një. Emrin? Festim.